Ky podcast vjen për ju me mbështetjen e X1, Philip Lane Residence dhe 1001 Solutions. Përshëndetje dashamirës, në këtë puntat të radhës me dy të ftuara që do të flasin sot për rilindjen urbane 2.0. Është një vizion i prezantuar para pak ditësh nga kryeministri i Shqipërisë në lidhje me 5 shtyllat kryesore të këtij vizioni, pas përfundimit edhe të rilindjes urbane 1.0. Në fakt, në vitet që kemi lënë pas, kemi qenë dëshmitar të gjithë ne si përfaqësues e njësive vendore për ato sfidat se si do të mund të implementonin projektet e rilindjes urbane në çdo qendër bashkie, në fakt që sot mund ta themi me plot gojën që ato kanë marrë një pamje krejt të re dhe një dimension krejt të ri dhe nuk kanë ngelur thjesht në ndërtimin e këtyre projekteve të zbatimit për qendrat e tyre, por kanë marrë edhe një jetë për nga aktivitetet sociale, artistike, kulturore që zhvillohen aty nga bashkitë përkatëse. Faleminderit, e nderuar Malinda. Mirë se na erdhe në studio dhe patjetër që aty tek juve ka gjetur një rrjedhim shumë të bukur e gjithë projekti i qendrës së Roskovecit, sepse ka qenë pjesë edhe ngritja e asaj administrate, asaj godine të bukur që është pjesë e integruar e qendrës së Roskovecit. Faleminderit Adelin, duke qenë se patjetër je një ndjekse e gjitha etapave në ecurinë apo proceset e ndryshme që ndodhin në dinamikën e pushtetit vendor, duke qenë edhe në shumë raste kritike për disa akte apo normativat të qeverisë qendrore së bashku, duke përcjell edhe zërin e përfaqësuesve të njësive vendore për më të mirën dhe për ta bërë më të mirë këtë qeverisje në shërbim të komuniteteve që ne përfaqësojmë. Faleminderit. Pyetja e parë në fakt është për të dyja ju, ku konsiston rilindja urbane 2.0 dhe a mendoni që rilindja urbane që lam pas i te kaloi ishte një sukses apo ka ende shumë për të bërë dhe do të jetë pjesë e integruar e rilindjes së re, e sfidës së re? E dashur Juli, s'parë shumë faleminderit për ftesën dhe që më bën pjesë për herë të dytë në këtë vendin kaq të bukur, tëndin këtu. Quaja vërë emri se dush podcast, ku diun bisedë, intervistë. E rëndësishme është që ti ke një dritare ku ata që kanë eksperiencë, ata që janë të lidhur me pushtetin lokal, me problematika të ndryshme në nivel vendor kryesisht, kanë një mundësi të thonë diçka, për shtypjet tyre në problematika apo dhe fundit edhe gjej një zgjidhje përmes diskutimeve. Rilindja urbane 2.0, unë për vete kam besim të plot që do të jetë një risi në kuptimin e shtyllave të zbatimit. Dhe që do të sjellë një gjë ndryshe në qendrat e qyteteve, në qytetet, jo vetëm në qytetet e mëdha të Shqipërisë, por kryesisht dhe më së shumti në ato qytete të cilat nuk kanë një mundësi tjetër. Unë jam dëshmitare se si Roskoveci në zbatim të programit të parë të rilindjes 1.0 ose rilindjes së parë urbane, u transformua tërësisht qendra e qytetit. Dhe sot nëse dikush vjen në Roskovec duke pas një mungese prej disa vitesh, nuk të arri do të dalloj Roskovecin nga ndryshimi tërësor që i ka pësuar, nga transformimi që ka pësuar. Jo vetëm në infrastrukturë, në fakt, po unë të thosha edhe në mentalitetin e njerëzve, sepse ashtu si teori të ndryshme përcaktojnë që është ndryshimi infrastrukturor ai që sjell ndryshimin në mentalitet, unë e kam të provuar këtë gjë. Sot qytetarët e Roskovecit, për shembull, gratë, vajzat dalin të veçuar, dalin vetëm, shëtitje mbas ditëve sepse kanë hapësira, kanë rrugë kalimi, kanë mundësira dhe nëse më përpara ti nuk shikoje në lokalet e Roskovecit, në ato pak lokale që ishin, që të mund të dilte një grua apo një vajzë në kafe, sot i shikon grupe vajza që dalin vetëm. Dhe kjo është edhe në sajt të programit parë rilindje 1.0. Sepse ishte në sajt të këtij programi, edhe ambicia që ne patëm, edhe projekti që ne prezantuam, që solli këtë mundësi krejt ndryshe në Roskovec. Dhe unë jam e bindur që kjo mundësi e dytë padyshim do sjellë një ndryshim të ri. Ne vërtet kemi bërë ndryshime, ashtu siç kanë bërë në fakt shumica e qyteteve në Shqipëri që janë ndryshuar. Por ne kemi sot të tjera sfida. Sot qytetet tona përballen me të tjera nevoja. Padyshim që kemi kaluar në një stad tjetër, në një nivel tjetër kërkesash të qytetarëve, por unë jam shumë e bindur që sot ne duhet ndeshemi me një menaxhim më të mirë të mbetjeve urbane. Një nga kjo shtyllat, është kjo një nga shtyllat e rilindjes, monitorimi i tyre, se sa mirë dhe se sa drejt dhe se sa me cilësinë duhet t'i parafrojmë këtë shërbimi, jo vetëm si një nevojë sot emergjente në territor. Ne padyshim që kryejmë një shërbim të mirë të pastrimit në territor, jemi bashki që i kushtojmë vëmendje këtij shërbimi, por
nevoja sot është që ky të kryhet në mënyrën më të mirë të mundshme, i ndarë në burim, duke arritur te ekonomia qarkulluese për të bërë riciklimin disa mbetjeve dhe pse jo, edhe qyteti është më i pastër, edhe shërbimi është më cilësor ndaj qytetarëve, por edhe grumullon dhe të ardhurën bashki. Gjithashtu, sot ka qytete ku fluksi për shembull i madh i turistëve që kanë hyrë në disa qytete të Shqipërisë, të cilat sot kanë marrë një tjetër, po themi, përdorim ose një tjetër destinacion nga ky fluks turistësh, kanë të nevojshme sistemimin e trafikut të makinave. Dhe pikërisht sistemimi, urbanizimi i lëvizjeve, padyshim është një nga shtyllat e rilindjes urbane. Gjithashtu digitalizimi është tjetër një nga shtyllat që është shumë i nevojshëm. Epoka në cilën ne kalojmë, padyshim që e sjell si nevojë. Do ndalemi në pyetjet e më poshtme në lidhje me detajet e secilës shtyllë. Megjithatë, qëllimi i pyetjes së parë ishte më shumë për ku konsiston ky vizion për t'i përafruar më shumë qytetet tona me ato europiane, sepse edhe vetë shtyllat lidhen me një rritje të cilësisë së shërbimit ashtu siç ju e thatë, ndryshe nga pjesa e parë e rilindjes urbane që lidhe me infrastrukturën direkte, krijimin e kapaciteteve të nevojshme që ti të bëja të hapin cilësor, ashtu siç ju e thatë, edhe në vetë mentalitetin e njerëzve, ashtu siç me krijimin e këtyre sheshjeve apo ambienteve rekreative u mundun të kishim aktivitete të ndryshme ekonomike sociale, se mos të ishin edhe këto ambiente apo kjo infrastrukturë nuk do të mundim ku mund t'i zhvillonim. Në këtë kontekst ishte edhe për ju Adelin, shkurtimisht. Nëse dhe referohemi rilindjes urbane 1.0, mendoj në fillimet e para patjetër që kishte diskutime, kishte pyetje legjitime që çfarë po ndodh, si skepticizëm. Mirë po pas kaq kohësh, siç që mos përsëris edhe Majlindën, mendoj që të gjithë mendojnë që ka qenë shumë pozitive, që ka riedzuar komunitetet dhe ka krijuar mundësi dhe probabilitet për një zhvillim ekonomik lokal. Domethënë që ishte pozitive. Për sa i përket iniciativës së dytë, në fakt unë e kam ndjek me shumë kënaqësi, parë kjo edhe në këndvështrimin e asaj çka përfaqësojmë, e shoqatës, pra duke parë në këndvështrimin si mund të zhvillohet gjithë qeverisja lokale, gjitha bashkitë, komunitetet lokale. Dhe kjo qasja e dytë në fakt ka të bëjë kryesisht me inovacionin, me arritjen e standardeve, me qytete inteligjente dhe është shumë e rëndësishme pasi ka sfida të mëdha përpara qeverisjes lokale në këtë proces ku është Shqipëria, në procesin e integrimit. Dhe procesi i integrimit ka standarde për të plotësuar dhe përgjegjësitë e bashkive në këto standarde janë të mëdha, qoftë në drejtim të ambientit, ku një fushë është e dedikuar te ambienti, siç menaxhimi i mbetjeve ndikon direkt tek ambienti, ku është një ndër sfidat më të mëdha të qeverisjes lokale, qoftë në shërbimet lokale me pak kosto, në kohë reale që është ajo që tham pak më parë, digitalizimi, qoftë në transportin publik, një transport publik smart, sidomos në qytetet e mëdha. Kjo do t'i jap hapësirë shumë edhe zhvillimit të ekonomisë. Ne ekonominë e kemi të mbështetur kryesisht turizëm, agrokultura dhe nuk mund të ketë turizëm pa patur një transport publik inteligjent. Dhe këto janë ato çka ne synojmë të shkojmë. Në lidhje me ato që pyetja në fakt e lat pak pa përgjigje, çfarë nuk arriti rilindja urbane 1.0? Kishte ndonjë projekt që nuk eci? Unë do thoja që faza dhe momenti kur u zbatua programi i parë i rilindjes urbane ishte i pakrahasueshëm atë që jemi sot. Pra janë dy panorama krejt të ndryshme njëra nga tjetra. Do është e dukshme, sidomos ata që vinë nga jashtë vënë re më shumë ndryshim. Sigurisht që po, dhe unë do thoja që në përgjithësi, në shumicë, rilindja urbane arriti qëllimin e vet, ndryshoi fytyrën, pamjen, ndryshoi infrastrukturën, qendrën e qyteteve. Ndoshta, jo gjithmonë arriti që t'i kthente njerëzit. Sepse nuk e krijoi atë dinamikën e ndoshta do me thënë, qëllimi është që ne t'i bëjmë njerëzit të jetojnë aty ku ata janë. T'i bëjmë qendrat e qyteteve, qendrat e fshatrave të jetueshme. T'i bëjmë më të aksesueshme, që njerëzit të linë aty dhe mos lëvizin, pra të ndalë një farë migrimin e brendshëm, lëvizjen e brendshme. Në shumicën e raste mund të them që ja ka arrit qëllimin, sigurisht që ka dhe raste kur sporadike, kur për një arsye më shumë se kaq njerëzit edhe kanë lëvizur, edhe do lëvizin, sepse kjo është një lëvizje që ndodh. Por me
me këtë të dytën, me programin e dytë, unë jam shumë e bindur që do plotësojmë edhe ato mangësi të Fakt, cilat... një projekt apo një vizion që nuk u implementua ka qenë edhe programi 100 fshatrave, që ngeli një tentativë. Megjithatë, ne në fakt në disa fshatra aty në Bashkinë Timal mundëm të realizojmë disa qendra fshatrat ashtu si edhe bashkia juaj, po mund të ketë dhe bashki të tjera që kanë bërë këtë implementim, por fakti që ashtu siç na u prezantua nuk u arrit të implementohej për ato që u shpallën me VKM si fshatra me potencial zhvillimi. Nuk e di pse ngjehet si ky projekt. Ndonjëherë gjërat nuk bëhen në mënyrë mekanike. Pra ka disa faktorë të brendshëm të cilat e shtyn shumë më mirë zhvillimin, e kërkon vetë koha, e kërkojnë vetë rrethanat. Pra ti nuk mundesh që në mënyrë mekanike të zgjidhe nga njerëzit të pastudiuar, në mënyrë të pastudiuar, shiko se ne do zhvillojmë këtë fshat për këtë qëllim, kur ndërkohë rrethanat aty nuk janë favorizuese dhe mund të ishin më shumë në një fshat tjetër apo në një vend banim tjetër. Realisht kur u bë ky studim, ajo kërkesa nga qeveria qendrore ishte që të shikohen ata fshatra që kishin më shumë potenciale në këtë drejtim. Gjithsesi unë mendoj që parë në momentin kur u zhvillua rilindja urbane 1.0, moment edhe vizionet nuk ishin aq të qarta sa që janë sot. Dhe nuk është parë integruar, ishte më shumë si mund të sistemojmë infrastrukturën e qyteteve, se sa parë integruar si kjo infrastrukturë mund të zhvilloj edhe pjesën tjetër, pasi nuk kishte, shumë bashki nuk kishte një plan të zhvillimi ekonomik lokal, shumë bashki nuk kishte një studim të mirëfillt mbi resurset e tyre dhe kjo mund të orientonte që investimi të shoqërohej paralelisht edhe me një zhvillim ekonomik lokal duke parë profilin e çdo bashkie. Kështu që mendoj që kjo ka munguar, pra, parë në mënyrë të integruar. Unë do shtoj edhe një element në këtë pikë, përveç atyre që thatë ju, padyshim që unë mendoj që duhet ketë një lidhje më të qëndrueshme dhe më të fortë midis faktorëve në territor, atyre që realisht ndikojnë në zhvillimin e një zone të caktuar, në zhvillimin ekonomik, në zhvillimin e turizmit apo në zhvillimin infrastrukturor realisht në territor, me presionin ose me ndikimin nga lart. Pra, jo gjithmonë gjërat bëhen mirë kur vinë vetëm nga lart. Kur ka një lidhje të qëndrueshme midis faktorëve në territor, faktorëve të poshtëm dhe padyshim dëshirës nga dhe politikave që vinë nga niveli qendror, gjëja shkon më mirë, gjëja ecën më mirë në këtë kuptim të thoja. Në kohë implementimi i rilindjes urbane 2.0 do ta bënte më të mundshme implementimin edhe projektit 100 fshatrave, besoj, sepse janë këtu shumë dinamika dhe të cilat duhet të ekzistonin përpara se të kalojmë te ky projekt, siç është çështja e adresarit, siç është çështja e transportit urban apo çështje të tjera që do ta lehtësonin edhe implementimin, besoj, edhe në këto fshatra që mund të kenë potenciale por nuk kanë infrastrukturën e nevojshme. Në lidhje me një nga shtyllat kryesore, atë të ekonomisë së gjelbër dhe transportin urban, besoni a janë të gatshme bashkitë dhe kanë studime vizibiliteti për të bërë të mundur implementimin e kësaj shtylle? Sepse pjesë e kësaj integrale është edhe zbritja nën tokë e gjithë atyre kabllave që përcjellin rrjetet elektronike, të komunikimit elektronik, dhe për ju si inxhiniere, a do të ishte mundur, sepse duket pak e vështirë, duke qenë se kanë kaluar kaq kohë dhe shfolur për këtë pjesë që qytetet tona të jenë më estetike, duke qenë sepse është bërë një punë e mirë me infrastrukturën ato që ne përmendëm, kalimit e kjo pjesë e rrjeteve dhe këtyre kabullve nën tokë edhe implementimi i transportit urban edhe në çdo bashki do të ishte shumë e mirë, pasi ka edhe bashki që janë të një dimensioni më relativisht një kategorie afër atyre që janë qendërqarku, që ende sot nuk e kanë këtë transport publik. Shka, unë do thoja që jo vetëm si profesioniste në këtë drejtim, por edhe si drejtuese, por edhe si qytetare. Sepse sa mirë ndihemi si qytetar kur shikojmë për shembull një qiell të pastër, po themi. Po, patjetër. Që nuk i mungojnë ato kabla, ata konglomerata ose lidhje të pasgjithshme. Ato si një gordiane. Dhe nëse një projekt infrastrukturor e ka të gjithë pjesën e nën tokës, me gjithë infrastrukturën nëntoksore të pajisur për të kaluar aty. Në fakt duhen bërë që në fillim. Tubacionet e lidhjeve telefonike, lidhjeve kabllove të ndryshme, elektronike, elektrike, gjithçka tjetër që ka nevojë një projekt për të zbatuar, me gjithë infrastrukturën që duhet për ujërat e zeza, për ujin e pishëm dhe gjithçka tjetër ka nevojë një, po themi, territori caktuar, padyshim që sot ne nuk do ta kishim këtë situatë që kemi.
Edhe këto janë defekte që kanë ndodhur realitet, sepse po të ishin zbatuar ashtu siç duhet, ne do ta kishim sot këtë në këtë lloj mase, se padyshim edhe mund ta kishim, po jo në këtë lloj mase. Kështu që unë mendoj që ky element duhet patur në konsiderat shumë në momentin kur hartohen projekte. Që tek hartimi i projektit tani ka një ndryshim, me thënë të drejtën, ka një lloj marrje në konsiderat dhe ka një lloj monitorimi në momentin që hartohen projektet për të patur në konsiderat edhe këto lloj elementesh. Në momentin që zbatohen të jenë të gjithë zërat e një projekti për infrastrukturën nëntoksore të nevojshme për të zbatuar. Në mënyrë që pastaj në gjitha këto hapësirat e lëna ne të fusim aty çfarë do lloj nevoje ne kemi, edhe kur vijnë pastaj projekte të tjera të çfarë do lloj natyre qofshin ato. Tani për projektet e ardhshme kjo është e kuptueshme, po themi për ato që kanë kaluar. Sot e shoh edhe pse ka një lëvizje, por edhe Adelina e di shumë mirë sepse ne kemi patur raste që kemi punuar për hartimin e planeve në fusha të ndryshme, të cilat janë dokumenta shumë të nevojshme, të cilat e ngrenë në nivel edhe më të lartë cilësinë e shërbimeve, cilësinë e zbatimit të projekteve, standardin. Hartimi i planeve është shumë i rëndësishëm. Jo në të gjitha fushat dhe jo në të gjitha, po themi, drejtimet, ne kemi sot plane të hartuara në nivel bashkie, plane veprimi, plane strategjika, apo plane të tjera, të cilat janë, si po themi, ato kushtetutat të cilat duhet të kemi parasysh në çdo fushë për të zbatuar një projekt të mirë dhe për të patur një cilësi të mirë. Në qoftë se flasim për pjesën e menaxhimit dhe pjesën e ambientit, ne padyshim unë si bashki, po themi ne kemi një studim, kemi edhe plan veprimi, edhe dokument në këtë drejtim, por jo në të gjitha fushat i kemi. Kjo është jo në të gjitha fushat dhe jo të gjitha bashkitë. Jo të gjitha bashkitë. Janë shumë bashki që mungojnë shumë plane, pavarësisht se ka patur një nxitje qoftë edhe grandi i performancës ishte i orientuar pikërisht që të bënin plane strategjike, funksionale për funksione të ndryshme. Një instrument shumë i mirë për të shtytur bashkitë që edhe aty ku ato vetë për shembull kishin vendosur disa prioritete të tjera, duke më së quajtur këto aq shumë të rëndësishme sa disa të tjera, por u shtyn në mënyrë që dhe ato të kishin këto dokumenta dhe pastaj për të kaluar te faza e zbatimit siç kalon këtë vit ky programi i performancës. Pjesë e rëndësishme në fakt dhe në diskutimet e viteve që kemi lënë pas dhe të rrezave të shumta kemi qenë dëshmitare, në fakt edhe pjesa e sistemit të adresarit ose krijimi i adresarit në çdo bashki në nivel bashkie, që ende dhe sot nuk ka marrë një përgjigje dhe nuk kemi një sistem adresash të saktë në njësitë tona vendore. Pyetja për ju është për të dyja, pse nuk ka ecur në kohë, pikërisht pasi aktet ligjore dhe nënligjore kanë dalë? Cila ka qenë pengesa e mos implementimit të sistemit të adresave në njësitë vendore? Realisht është një proces i cili ka vite që ka filluar. Ka patur në fillim një proces intensiv komunikimesh qeveri qendrore, qeverisje lokale dhe shumë nga bashkitë, paktën nga informacionet e mia, ishin të përgjegjshme dhe nisën punën. Unë mendoj që kjo nuk ka ecur për faktin që këtu kemi përplasje kompetencash. Në momentin që me një fushë veprimi, siç është kjo sistemi të adresave, janë përgjegjëse disa institucione. Është përgjegjës bashkia, është përgjegjës kadastra, është posta, është gjendja civile. Në moment që ke një grup aktorësh, patjetër që kuadri ligjor duhet të parashikoonte një institucion koordinues, një institucion përgjegjës koordinues në mënyrë që të bëjë koordinime midis këtyre institucioneve. Se edhe nëse merr iniciativën pushtetit lokal, pasi e them pushtetit lokal se pushteti lokal është në përdit përplaset me qytetarët, me nevojën për këtë gjë, dhe ndoshta është i pari që do ta realizojë ato detyrat e veta, por përmbushja e detyrave të pushtetit lokal varet nga institucionet e tjera, varet nga kadastra, varet nga posta, domethënë duhet një ecje paralele me të njëjtën shpejtësi e gjithë këtyre institucioneve në mënyrë që të keshim një rezultat pozitiv konkret. Përveç kësaj, pastaj është edhe bara financiare. Kuadri ligjor duhet përcaktoj kush bën çfarë dhe si realizohet kjo. Financat, kush do të mbulojë një gjë dhe kush diçka tjetër. Pra, unë di dhe kam informacione që disa bashki parashikuan në buxhet një zë financiar për këtë gjë dhe përsëri nuk eci aty ku duhet. Kështu që mendoj që është momenti i shikimit të kësaj një institucion që të bëj koordinimin e mirë midis gjithë institucioneve të tjera. Besoj kjo çështje vullneti më shumë. Jo vetëm çështje vullneti, sepse shikon ne e di mirë
përveç se asaj që thatë ju, që ka lidhje me koordinimin, me harmonizimin e kompetencave, me qartësimin e kompetencave dhe të procedurave, edhe pse ka dalë baza ligjore VKM-t e duhura për këtë gjë, por pjesa financiare është shumë e rëndësishme, dashur Adelin. Sepse në momentin që ne si kryetar bashkie kemi një buxhet i cili është ai që është sot dhe ne kemi folur mjaftueshmërisht dhe prap duhet flasim edhe për shtimin e buxhetit edhe nga qeverisja qendrore. Dhe me këtë buxhet që kemi të pamjaftueshëm, do thoja unë, për të zgjidhur gjithë nevojat që ne kemi sot në territor. Ne nuk mundet dot që t'i zgjidhim të gjitha nevojat që ka. Padyshim që adresari është sot një nevojë emergjente, do thosha unë, ashtu siç ka dhe të tjera. Dhe padyshim që pjesa ligjore, pjesa digjitale e saktësimit të sistemit elektronik, me të gjitha kërkesat që ka një adresar i plot, qoftë për emërtimin e rrugëve, që është pjesë e Këshillit Bashkisë, me pjesë e bashkisë dhe miratimin në Këshillin Bashkisë, qoftë për numërtimin e banesave që futet pasaj kompetenca aty e kadastrës për saktësimin e gjithë banesave që janë në një zonë caktuar. Pjesa financiare është shumë e rëndësishme. Sepse nëse ti do që të bësh një adresar të saktë në territor, patyshim që kjo kërkon lek. Dhe ne si bashki kemi barën për të gjetur pjesën financiare për të realizuar të gjithë nevojat edhe që kanë qytetarët në territor, që ne i ndjejmë në bazë gjesave publike, kërkesave, ankesave qytetarëve, por edhe kërkesave që ka Ministria Përkatëse. Një mënyrë shumë e mirë këtu do thoshja do ishte bashkëfinancimi. Nëse ne do të kishim një kosto të përcaktuar për çdo bashki, që sa është nevoja apo fatura financiare për çdo bashki, atëherë një pjesë të buxhetit le ta nxjerrte Ministria Përkatëse dhe një pjesë tjetër ta nxjerrim ne si bashki dhe ne lehtësoheshim dhe ky proces unë jam shumë e bindur që do ishte mbyllur në kohën e dur. Por këto janë instrumenta që padyshim kërkojnë atë koordinimin dhe harmonizimin më të mirë e një institucioni qendror. Pjesa e financave, ashtu siç e kemi prekur gjithmonë, është një nga pengesat kryesore në fakt për performancën më të mirë të pushtetit vendor. Ne jemi paragjykuar në shumë raste se thuhet që duhet kemi autonomi fiskale, po autonomi fiskale pa një kuadër ligjor të saktë të qartë dhe me delegim kompetencash të plota është e vështirë ashtu siç ka rezultuar edhe në këtë kohë. Në fakt me artikulimin e reformës territoriale është mëshuar shumë edhe digitalizimit në fakt si një instrument që do t'i shërbente edhe më mirë reduktimit edhe të numrit të bashkive, duke qenë se banorët do të kishin më të lehtë aksesin në shërbimet e ndaj komunitetit. Bashkia Dimal ka qenë një nga bashkitë që ka bërë herët sistemin e integruar të shërbimeve në 2017, ka pas pengesë sepse do të duhej një ndërfaqe me qeverisjen qendrore që nuk u realizua edhe pas kërkesës son. Megjithatë sot flitet për një i bashkia në të gjithë në rang Shqipërie. Çfarë mendoni që do të lehtësoj ky sistem në njësitë tona vendore dhe jo vetëm Smart City, sepse janë dy gjëra të ndryshme tashmë. Smart City lidhet me pjesën e monitorimit të këtyre shërbimeve që ne ofrojmë, si me mbetjet urbane, me sigurinë publike, me menaxhimin e trafikut e pjesë të tjera këto që në fakt mund të jenë pak më të domosdoshme edhe në bashki me një popullsi më të lartë se jona. Megjithatë, patjetër që çdo bashki duhet i ketë këto instrumenta dhe t'i përdori ato sepse lehtësojnë ndjeshëm jetën e qytetarëve. Megjithatë, në këtë pyetja konkrete është nisur nga faktet kur shumë pak shërbime i ka ngelur pushtetit vendor. A është kaq i rëndësishëm digitalizimi? Sepse shohim që shpesh këto kompetenca kanë kaluar në pushtetin qendror. Unë e para njërë kam qënë dhe jam dhe i qëndroj fort mendimit që kompetencat do t'jenë shumë qarta. Dhe kompetencat sa më shumë t'jenë tek bashkia, aq më mirë janë kur janë pranë qytetarëve. Por duhet t'jenë të qarta. Duhet t'jenë edhe të qarta ligjërisht, edhe të shoqëruara financiarisht, sepse ndryshe nuk mund të realizohen, nuk mund të bëhen. Por gjithashtu jam e bindur që digitalizimi padyshim që do të ndodhë, sepse jetojmë në këtë lloj epoke ku ne nuk i shmangemi dot kësaj gjëje. Ashtu siç kam qenë e bindur dhe asnjëherë nuk e kam hequr sportelin fizik nga One Stop Shopi i bashkisë në Roskovec. Pra, në qoftë se në çdo bashki u vendosën dhe u hapën sportelet e Adisa u bë e përqendruar dhe të gjithë shkuan drejt asaj të Albania për të marrë në mënyrë më të shpejtë në korale shërbimit nga qeverisja qendrore dhe shumë mirë që ndodhi për një pjesë të qytetarëve, të cilët lehtësisht mund ta përdorin këtë lloj platforme, këtë lloj sistemi për të marrë dhe gjeneruar dokumentacion përmes këtij sistemi.
por aq të vështirë kishin edhe një pjesë e qytetarëve që këto qofshin këto moshat e treta, apo dhe qytetarë të tjerë të cilët nuk mundeshin për arsye ekonomike të aksesonin një lloj pajisje të tillë elektronike që të kishin këtë lloj të arrinin që ta kryenin këtë lloj shërbimi. Dhe unë mendoj që përtej dëshirës, përtej koherencës që duhet kemi me periudhën e digitalizimit, të çdo lloj veprimi, të çdo lloj shërbimi, edhe bashkia nuk i shpëton dot kësaj gjëje dhe shumë mirë që të bëhen, të unifikohen. Pra, një qytetar kur futet në një lloj sistemi dhe platforme, të ketë mundësi që të gjenerojë edhe dokumentacion dhe shërbim që lidhen me qeverisjen qendrore, por padyshim edhe me qeverisjen lokale. Pse jo? Por asnjëherë nuk duhet të mungojë një sportel fizik dhe një shërbim ku pjesa fizike dhe drejt për drejt kontakti deri për deri duhet jetë aty si një mundësi për t'u aksesuar nga çdo banor, i çfarëdo lloj moshe qoftë ai dhe i çfarëdo lloj po themi niveli ekonomik qoftë ai. Kombinimi do thosha unë edhe i shërbimeve, edhe i sporteleve, padyshim që është i nevojshëm dhe funksionon më së miri për të përmbushur të gjithë nevojat që qytetarët kanë, kudo qofshin ata, qoftë në qendër të qarkut, qoftë në një qytet të madh apo qoftë në periferi. Adelin, do më thënë është vënd teksi shumë se krijimi i ndërmarrjeve të përbashkëta, ishte edhe një nga shtyllat kryesore, ajo e krijimit të 20 ndërmarrjeve në fakt nga ajo që ka u prezantuar në këtë vizion. A mendoni që do të funksionojë sepse në fakt në kuadrin ligjor ka qenë përcaktuar qartë që bashkitë mund të ngrej ndërmarrje publike, mund të bashkëveprojnë me njëra tjetrën mbas ligjit që të krijonin këto. Nuk është se ka munguar kuadri ligjor. A do jetë efikase dhe do të jetë e implementueshme si vizion? Unë mendoj që një nga pikat ku ligji për vetë qeverisjen vendore e parashikon, po që nuk është shfrytzuar aq sa duhet nga niveli lokal, është pikërisht bashkëpunimi ndërbashkiak. Bashkëpunimi ndërbashkiak ka marrë një theks të rëndësishëm, sidomos në këtë proces intensiv të integrimit, pasi është një element që është i domosdoshëm për qeverisjen lokale. Ne kemi raste të limituara, pasi kuadri ligjor ekziston. Ka qenë rastet e limituara, ka qenë kryesisht në menaxhimin e ujrave, në menaxhimin e mbetjeve, është rasti i Korçës, një rast suksesi në këtë drejtim. Ka patur momente të veçanta të bashkëpunimit ndërbashkiak për aplikime në fonde të ndryshme, pra në thirrje të ndryshme për thirrje që janë nga BE-ja, por nuk ka qenë një instrument që përdorej gjërësisht dhe që ishte i njohur nga qeverisja lokale ose i parë nga qeverisja lokale, nga bashkitë të ndryshme, si një instrument që do t'i ndihmonte në punën e tyre. Në fakt, ky është një instrument që mund përdoret për shërbime sociale të integruara. Jo çdo bashki ka kapacitet qoftë financiare, qoftë profesionale për ta ofruar këtë gjë. Dhe një bashkëpunim ndërbashkiak është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Ose edhe për shumë elemente të tjerë. Dikur ankoheshin bashkitë e vogla për mungesën e burimeve njerëzore profesionale në fusha të ndryshme. Atëherë mund të bëjmë një bashkëpunim ndërbashkiak. Pra është një instrument i pashfrytzuar, por që do shfrytëzohet. Dhe mendoj që tek rilindja urbane 2.0, që është e parashikuar, mendoj që është një instrument shumë i mirë, që do t'i nxjisë bashkitë në këtë drejtim, do krijoj rregullat, një kuadër rregullator të qartë se si funksionojnë këto ndërmarrje të përbashkëta, dhe mendoj bashkitë do shikojnë pozitivitetin dhe kjo do t'i shërbejë akoma më shumë, pikërisht atyre që thash dhe në fillimin tim, që në procesin e integrimit, në përgjegjësitë e bashkive në plotësimin e standardeve në procesin e integrimit. Standard që duhet të përmbushën për ambientit, për menaxhimin e mbetjeve, për transportin, janë standarde të pamundura për disa bashki. Nëse do kemi bashkëpunimin ndërbashkiak dhe krijimin e këtyre ndërmarrjeve të përbashkëta, mendoj që pastaj mundësitë janë për të gjitha bashkitë që të mund të plotësojnë këto standarde. Nëse bashkëpunimi dhe krijimi i këtyre ndërmarrjeve publike tregon që atë që e thot dhe ekonomia e shkallës, ulja e kostave dhe me një kosto më të ulët të ofrosh një shërbim cilësor, por patjetër duke miratuar dhe standardet minimale që ende sot nuk ekzistojnë. Malinda, ç'mendon, cila nga funksionet mund të ishte efikase nëse do të ngrihen në një nivel të tillë bashkëpunimi?
Në fakt ujësillësi tregoi që të paktën për në qarkun ton që nuk ishte funksionale dhe pse është një rast i ngjashëm. Nuk e di, modele ku ky lloj shërbimi ujësillësi që përmendët ju funksionon mirë me shoqëri jo shtetërore, ka në botë. Por rasti unë tregoj që nuk ndodh. Se çfarë nuk shkoj apo nuk shkon mirë në këtë gjë, unë nuk dua të merrem me këtë gjë se s'është ky momenti. Por unë mendoj që shërbimi për shembull i pastrimit. Shërbimi i pastrimit është një shërbim shumë i mirë, do thosha unë, i gjetur, që mund të menaxhohet mirë nga një shoqëri, e cila mund të marrë përsipër shërbimin që nga, po themi, vendosja e kontinierëve të ndarë pranë çdo familje, të bëj të mundur këtë lloj pajisje, grumbullimin e mbetjeve dhe padyshim edhe ndarjen e mbetjeve, duke gjeneruar dhe të ardhura me një pjesë edhe ekonomi qarkulluese, krijon dhe ekonomi në këtë rast, duke bërë të mundur që përmes riciklimit dhe grumbullimit dhe ndarjes së saj të krijojë të ardhura për vete, dhe padyshim përmes uljes së sasisë, e cila mbetet si një sasi fundore, ky lloj shërbimi do ishte i realizueshëm lehtësisht nga një shoqëri e tillë dhe e cila të mbulonte jo një bashki të vetme. Po, ka dalë dhe ligje për këtë. Disa bashki. Pra, unë do thoja që ky lloj shërbimi do ishte shumë mirë. Një tjetër shërbim do ishte mirë për shembull edhe të pjesën e transporti do ishte shumë mirë. Transporti në nivel qarku. Dhe ka shumë, ne për shembull në territori jemi territore të vogla, që jemi shumë afër me njëra tjetrën, për shembull distancat e shkurtra, Patosi, Roskoveci, Dimali, jemi bashki të cilat jemi edhe përgjatë një rruge. Dhe me një shërbim, me një shoqëri të tillë e cila krijon një shërbim më cilësor të transportit, kjo gjë është e arritshme. Neve kemi tentuar në Roskovec, nuk kemi dalë do deri tani, padyshim që një ligj i përmirësuar dhe një ligj më i lehtësuar në këtë drejtim do të bënte të mundur që shërbime të tilla përmes krijimit të shoqërive do të jep na sillnin në një shërbime më cilësore të qytetarëve. Dhe së fundmi, si e shihni këtë sfidë që do realizohet në afatmesëm apo afatgjatë? Unë do thoja që pjesa e infrastrukturore e rilindjes 2.0 në afatmesëm është i realizueshëm. Sepse është një praktikë e njohur, ka kaluar një gjë e parë, një gjë e dytë me përmirësimet e duhura, me gabimet që u bën herën e parë të përmirësuara në këtë po themi fazë të dytë, është një gjë e realizueshme dhe një periudhë afatmesme ti e prek produktin, arrin që të kesh feedback të prekshëm. Pjesa e ekonomisë qarkulluese, pjesa e ekonomisë shkallës, e shoqërive, e rritjes ekonomike dhe e bashkëpunimit, do thoja, midis bashkive, edhe me komunitetin dhe institucionet, ndoshta kërkon përveç se pjesës ligjore. Kërkon dhe një ndryshim mentaliteti. Kërkon ndryshim mentaliteti. Dhe ndryshimi i mentalitetit nuk është kaq i lehtë për tu arritur. Unë mendoj që nëse do i referohemi publikimit dhe lancimit, mendohet për objektiva smart, objektiva afat shkurtër. Por realisht mendoj që ky proces do marri pak kohë. Normal që do flasim për rezultate konkrete afatmesme dhe patjetër afatgjatë nuk diskutohet, por nëse do duam të kemi rezultate më të shpejta, unë do sugjeroja që në këtë proces, pushteti lokal, komunitetet lokale, mos shikohen thjesht si përfitues, por të shikohen si aktor konkret dhe gjithë procesi të shoqërohet në bashkëpunim dhe koordinim të plotë, qeverisë lokale, qeverisë qendrore. Dhe pse jo në rastet veçanta të ketë edhe bashkëfinancime. Vetëm në këtë mënyrë, kur kanë ownershipin të dy aktorët, qendrori dhe lokali dhe komuniteti, atëherë them që gjëja ecën më shpejt, ka qëndrueshmëri më të madhe dhe është e bazuar pikërisht në kërkesat e komuniteteve lokale. Pasi shumë e rëndësishme ajo që e theksoj pak më përpara dhe Majlinda, që jo gjithmonë vizionet janë vizione kombëtare, po këto vizione kombëtare pastaj në këto integrohen në bazë të nevojave lokale. Dhe është shumë e rëndësishme që mendimet të vinë nga poshtë dhe pastaj të kemi përfshirjen e këtyre mendimeve dhe arritjen e rezultateve konkrete. Edhe pse në fakt edhe pyetja ishte e tillë për të treguar
pak skepticizëm base për afatin e implementimit të këtyre projekteve, mendoj duke qenë se bashkangjitur këtij vizioni kishte edhe një vlerë konkrete finance që do të jetë pjesë e implementimit që do të shërbej për implementimin e këtij vizioni, të shpresojmë shumë që këto shtylla të rilindjes urbane të kemi në afatmese me realizimin e tyre, sepse do t'i shërbejnë rritjes së cilësisë së jetës së komuniteteve tona dhe do t'i përafrohemi aq më tepër një qyteti evropian. Do t'ishte e mirë që përveç pjesës vullnetit të një leadershipi për t'i çuar gjërat para, të kishim dhe atë qartësinë e kompetencave dhe ndarjen e roleve në implementimin e këtij vizioni. Ju faleminderit që na ndoqët, besoj që ka qenë një puntatë e cila ka interes për komunitetet që ne përfaqësojmë, sepse në fund të ditës janë të lidhura me shërbimin ndaj komunitetit dhe përmirësimin e jetës qytetare. Ju faleminderit. Faleminderit të nderuara që ishit pjesë e kësaj puntate të sotshme. Faleminderit, Julia. Woo!